Unë mendoj se zonja Nagopci, nëse meriton, po ja uroj mirë po përbis atë që e ka bërë edhe gjatë greves, edhe pas greves, edhe si kur të mos ja uroj, nuk ndihem keq, let ma uroj ajo mu vitin, sepse e po thëmë është pjesë e asaj fushatës që me deklaratat e saj pastaj i nxitë ke